Miqtë mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmitimin ton të drejtë për drejtë. Edhe këtë të enjtë të 20 janarit do të jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku do ta startojmë me dy lajme të mira dhe jo vetëm me një lajm të mirë për gjithë ata që po na ndjekin në transmitim të drejtë për drejtë. Do ta nisim pikërisht me lajmin e fundit që kemi ofruar nëpërmjet fleshit ton informativ, sepse vajza 15 vjeçare e cila ishte zhdukur ditë më parë nga zona e Freskut, këtu në Tiranë, Veronika ka qershori rreth orës 9 është ndaluar nga patrulla e policisë në zonën e Kamzës dhe teksa familjarët e Veronikës kanë qenë në ambientet e televizionit të News 24 e kemi marrë së bashku lajmin e mirë dhe menjëherë ata janë nisur drejt komisariatit të policisë aty ku gjendet vajza dhe ende deri në këto momente disa minuta përpara se tynim në transmetimin e drejt për drejt familjarët nuk e kishin takuar ende Veronikën ndërkohë që ajo po jep deponimet e saj, pikërisht se çfarë ka ndodhur me largimin. Nuk është hera e parë që Veronika largohej, ku ka qëndruar këto ditë Veronika dhe shumë pyetje të tjera bërë nga policia, do t'ju njohim dhe do t'ju japim pas pak të gjitha informacionet lidhur me këtë të mitur që ishte zhdukur edhe njëherë me datën 12 janar rreth orës 16:15 minuta në zonën e Freskut. Në fakt, ishte një temë që ne do ta planifikonim, ta kishim ditën e sotme, ne kemi kamerat ekskluzive të zonës se ku është parë për herë të fundit Veronika, prandaj do doja tek regjia, më ndihmon, këto janë pamjet e fundit të datës 12 janar, ku është parë në zonën e Freskut, teksa kalonte Veronika rreth orës 16:15 minuta. Në fakt, patrulla e policisë në zonën e Kamzës e ka ndaluar të miturën ditën e sotme dhe menjëherë e ka shoqëruar në ambientet e komisariatit rreth orës 9 të mëngjesit dhe menjëherë mbas disa minutash, duke qenë se ne ishim në diskutime e sipër me familjarët e 15 vjeçares, kemi dhënë edhe fleshin ton informativ që vajza u gjet. Ashtu janë larguar familjarët nga ambientet e televizionit News 24, kanë kaluar pak kohë dhe ata ende janë në ambientet e komisariatit, por nuk kanë bërë takimin fizik me Veronikën. Në këto momente ju lutem regjia, lidhemi drejt për drejt me familjarët e saj. Alo, përshëndetje. Përshëndetje zonjë, faleminderit që jemi me mua në studio. Kemi qenë së bashku me stafin, me mua personalisht, kur kemi marrë lajmin e shumë pritur, pak minuta përpara se patrulla e policisë në zonën e Kamzës ka gjetur Veronikën duke ecur e vetme në rrugë. Mund të ta takonit në këto minuta që u shkëputëm? Vajza sa po ka ardhur në polici, akoma nuk kemi bërë takimin. Po? Po. Por po presim punojse sociale që psikologën që të marrë një konfirmim për më tej. Okej, është mirë fizikisht? Mirë, e pash, vetëm e kam parë si figurë, por akoma nuk kam patur kontakt me vajzën. Por duket mirë. Duket mirë. Mirë, lajmi i mirë është që u gjet dhe është ndosh e mirë dhe unë shpresoj ishim ogurin bar apo jo, kur kemi qenë të gjithë bashkë kur morëm lajmin e mirë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit, ma përqafo Veronikën, do të jemi në kontakt e vazhdimisht nëse do t'ju duhet ndihma jon, sepse gjetja e 15 vjeçares nga Vlora ju bëri që ti drejtoheni redaksisë emisionit me zemër të hapur. Faleminderit edhe një herë dhe ju uroj gjithë mirat. Shpresoj që është hera e fundit që Veronika të largohet nga familja. Këto janë në pamjet ekskluzive dhe njëherë të 15 vjeçares nga Tirana në zonën e Freskut me datën 12 janar është larguar nga shtëpia e saj rreth orës 16:15 minuta janë edhe aty ku kamera ka monitoruar pikërisht adoleshenten, po pritën punonjësit social dhe psikologët ta marrin në pyetje në ambientet e komisariatit dhe kështu merr fund saga e largimit prej shumë ditësh së Veronikës. Në fakt, ditën e sotme jemi në transmetim të drejtë për drejtë, por ditën e djeshme nuk keni pasur mundësi të na ndiqni drejtë për drejtë, edhe pse kemi qenë me një nga ngjarjet më aktuale që kemi trajtuar dy ditë më parë në studion e emisionit me zemër të hapur. Do ndaloj pikërisht tek zhdukja e një tjetër vajze, Eliza Tozaj. Eliza Tozaj, e cila për hir të së vërtetës u kërkua dy ditë më parë në studion e emisionit me zemër të hapur, mbritën shumë informacione, në fakt dhe na jepnin drejtime të ndryshme. Por ne u fokusuam pikërisht tek telefonatat që dyshonim sepse ishte Eliza Tozaj ose ndonjë shoqe e saj, e cila tallej
me telefonatat dhe teksa stafi i bënte pyetje her pas here të miturës, kjo e fundit o mbyllte telefonin o stepe për thënë që po un jam Eliza. Ne do të themi në fakt detaj mbas detaji atë çfarë ka ndodhur ditën e djeshme, teksa ne zhvillonim emisionin të cilin për hir të së vërtetës nuk e patëm dot në transmetim live dhe të drejtë për drejtë. Në këtë studio po jepe një intervistë ekskluzive të djalit që u akuzua një ditë më parë nga Entela Toze, nga nëna e Elizës. Por ditën e djeshme, stafi emisionit me zemër të hapur në orën 8:51 minuta ka folur me zotin Bardhosh, babain e Elizës, i cili na deklaroi që punorësh policia kishte lokalizuar vendodhjen e vajzës. Në fakt vajza është gjetur në një banesë tek u i ftohet, shumë pranë shkollës tregtare, aty ku studion vajza, po shumë pranë edhe banesës ku ajo jeton së bashku me prindrit prej disa kohësh në Vlorë sepse familja Elizës është nga Selenica. Por para se ta mbyllim transmetimin e djeshëm, rreth orës 13:20 minuta, na erdhi lajmi, i cili më pas u konfirmua edhe nga policia e Vlorës, por edhe nga babai i vajzës, që Eliza është gjetur rreth orës 10:30 minuta. Ka qenë ndërhyrja e policisë në banesë, duke shpërthyer portën e kësaj banese dhe duke hyrë brenda. Në fakt, Eliza jo vetëm që është gjetur, por lajmi i mirë është që Eliza nuk është rikthyer në gjirin e familjes. Familjarët e saj nuk kanë pasur mundësi ta takojnë Elizën pasi Eliza ka shkuar në një qendër riabilitimi. Aty, me sa duket, Eliza do të qëndrojë për pak kohë, mbasi në këtë studio janë thënë shumë të vërteta ditën e djeshme si pas të dashurit të saj. Por Eliza ditën e djeshme është gjetur e vetme në këtë banesë, ndërkohë që policia ditën e sotme po pyet pikërisht shokët dhe shoqet e Elizës, sepse banesa dhe njëherë ku është gjetur Eliza në orën 10:30 minuta, por që lajmin e mirë ne kemi dhënë më njëherë rreth orës 13:30 minuta, mbasi e kemi konfirmuar dhe kemi qenë në transmetim duke regjistruar bisedën e të dashurit të Elizës. Në fakt i dashuri nuk ka qenë me të, ashtu siç është pohuar në media. Djali nuk ka gisht fare për sa i përket largimit të Elizës, por edhe vend strehimit të saj, por ditën e sotme policia e Vlorës po merr në pyetje pikërisht shokët dhe shoqet. Është e çuditshme se si Eliza gjendej në një banesë shumë afër shkollës dhe shumë afër banesës së saj. Tashmë ne jemi gati të ndjekim atë çfarë ka ndodhur dje në studion e emisionit me zemër të hapur, teksa televizioni ynë si televizioni më i madh informativ në vend, po jepte lajmet e fundit dhe nuk kemi pasur mundësi ta ndjekim emisionin e plot dhe të ndani me ju pikërisht lajmin e gjetjes së Eliza Tozajt. Për më shumë, ndiqni se çfarë ka ndodhur dje në këtë studio. Zhdukja e 16 vjeçares në Vlorë tronditi mbar opinionin publik. Ditën e djeshme në studion e emisionit me zemër të hapur, kanë qenë prindrit e 16 vjeçares në transmetim live, duke treguar detaje nga momenti i zhdukjes. Nëna e 16 vjeçares pohoi se vajza atë ditë kishte marrë pjesë si çdo herë tjetër në mësim. Por nga ana tjetër, maraton kanë qenë dëshmitë e qytetarëve të shumtë, të cilët dhanë informacione për 16 vjeçaren Eliza Tozaj. Por nga ana tjetër, nëna rëfeu se vetëm 2 ditë më parë se 16 vjeçaria të largohej nga shtëpia, ishte nëna që në telefonin e saj kishte kapur mesazhe dhe komunikim me një djalë. Nëna pohoi se e kishte biseduar qetësisht me vajzën, duke i kërkuar që të shkëpuste këtë marrëdhënie pasi mosha e saj ishte ju e duhur për të pasur një të dashur. Madje ditën e djeshme, nëna ka akuzuar drejt për së drejti djalin me të cilin 16 vjeçaria shkëmbente mesazhe. Ndërkohë, në një lidhje telefonike nëna e djalit pohoi se të gjitha janë gënjeshtra. Ditën e sotme nëna së bashku me djalin do të japin dëshminë e tyre në studio. Për më shumë, ndiqni emisionin. Detajet të tjera do dalin për njohjen e dy të rinjve, a është ajo njohja që në emisionin e fundit nëna e Eliza Tozajt tha drejt për së drejti live nga Vlora në studion e emisionit me zemër të hapur apo jo, të gjitha këto detajet do t'i ndajmë me djalin vet, i shoqëruar ditën e sotme dhe nga nëna, sepse në emisionin e fundit nëna e këtij djali ka qenë në transmetim live, teksa djali ka qenë brenda ambienteve të komisariatit duke nënshkruar deklaratën e tij. Me mua në studio edhe Iriu edhe Zonja, përshëndetje, mirë se
erdhët në studion e emisionit me zemër të hapur. Ju falenderoj në fakt se nuk ka qenë as pak e lehtë për ju, të jeni prezent në këtë studio, por do hidhni dritë mbi largimin e Elizës, por edhe mbi marrëdhënien që djali ka pasur me vetë vajzën. Më ka bërë përshtypje në fakt se kemi pasur një deklaratë të gjatë edhe një diskutim të gjatë me ju dhe më bëri përshtypje ajo që tha djali. Unë jam ende pa bërë 23 vjeç, ai punon natën në një furbuke, duhet ta theksojmë këtë, dhe gjithë qyteti i Vlorës, të paktën sipas investigimeve që ne kemi bërë, e njohin për një djalë shumë korrekt dhe ne i shikojmë në studion e emisionit me zemër të hapur edukatën që ai paraqet në këtë studio. Për këtë meritat i merrni ju si nën. Ju keni 4 fëmijë, keni burrin invalid, po ja del vetëm e vetme për të mbijetuar një situatë të vështirë sepse burrin invalid, por ke edhe një fëmijë i cili ka kushtet e tij të vështira shëndetësore, ndërkohë që është bashkia e Vlorës ajo që u mbështet me bonusin e qiras. Pra duhet kuptuar se sa fort djemt e tu punojnë gjatë gjithë kohës për të qenë një mbështetje ekonomike edhe për ju. Me mua në studio do të jetë i njëjti avokat. Mbasi ditën e sotme do të zbulojmë se zonja Entela nuk është treguar transparente me emisionin me zemër të hapur, pasi na ka sjell mesazhet që asaj i kanë interesuar për të na i dhënë ne, ndërkohë që ne do japim korrespondencën e plotë të djalit tuaj me Elizën. Me mua në studio avokati Gylsen Zhllima, përshëndetje, mirëseardha. Mirëdita, faleminderit. Atëherë, ne folëm për punën e policisë, na është dukur pak absurde situata e këtij djali, sepse nëna vazhdimisht i mshonte faktit që duhet ishte djali pikërisht ai që duhet të ishte ndaluar, të shtrëngohej nga ana e policisë, por që shtëpia e tyre duhet të ishte kontrolluar sipas nënës, dhe që djali e mbante peng, ti po e shikon djalin në këtë studio, na duket çesharake ato çfarë ka thënë Entela, duket edukata e këtij djali, por policia ka parë dhe ka vëzhguar edhe kamerat e zonës së shtëpisë ku jeton ky djalë së bashku me familjen e tij. Ndërkohë sot do zbulojmë detajet e tjera të atyre mesazheve, të cilat them që enkas duhet të jem shir dhe të na jenë servuar ashtu siç ka dashur Entela, nëna e Elizës. Por kemi zbuluar se nga burime brenda komisariatit të Vlorës, të cilat mbeten anonim, por dua t'i falenderoj, deklarojnë që vajza nuk e ka për herë të parë largimin nga banesa. Jo vetëm që është larguar të mërkurën dhe është lokalizuar brenda 3 orësh, por është larguar edhe herë të tjera nga shtëpia. Madje zërat brenda rrethit të ngushtë shoqëror dhe familjar të vajzës flasin që vajza her pas herë ka marrë edhe të holla nga banesa për të mbijetuar largimit. Ishte e planifikuar gjithçka, do të na e thotë djali pse, por dashuria e tyre është si ato dashuritë platonike dhe janë përfshirë të dyja familjet. Djali është takuar gjithmonë në prezencë të nënës së tij, vajza gjithmonë në prezencë të familjarëve të saj, madje djali për këtë dashuri ka shkuar për të porositur edhe unazën dhe për t'i shpallur ndoshta një fejes edhe pse në një moshë fare të mitur dhe fizikisht djali nuk e ka takuar kur këtë vajzë vetëm 3 metra largë njëri tjetrit. Këto dhe shumë detajet të tjera që na çuditsin pikërisht dhe që vinë nga qyteti bregdetar, do t'i sjarojmë vetëm pas pak. Gylsen, për ballë teje është psikologja e përhershme Angela Peza. Përshëndetje Anxhi, mirëseardha. Përshëndetje, mirë sugjeta. Ti na ke ndjekur në fakt edhe live, por ke ndjekur emisionin me detaje për të qenë prezent në studion e emisionit me zemër të hapur ditën e sotme për dëgjuar versionin e djalit edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube. Mund të më thuash shkëndija e parë çfarë bëri më tepër përshtypje? Sigurisht pasi mora ftesën për të qenë prezente në emisionin e sotëm, më desh që të ndiqja në mënyrë pak më të detajuar emisionin e dieshëm që është zhvilluar. Ajo që më ka bërë më shumë përshtypje ka qenë telefonata që ka bërë gjyshja për të dhënë versionin e saj. Nëse do të ishim pak më të vëmendshëm për të kuptuar se çfarë gjyshja thoshte, ishte e qartë që nuk kishte të bënte djali me të cilën u përfol kaq shumë që e kemi në studio ditën e sotme. Nuk u përfol nga ne, është përfolur që momentin e parë nga nëna dhe do ta kuptojmë pse. Po, po. Pse Entela i mshon vetëm këtij djali? Gjyshja eliminoi mënyrën se si ajo tha, mund të jetë i përfshirë edhe ky djalë, mund të jetë i përfshirë, do të thoshte që ishte një përqindje shumë e vogël. Të paktën mua këtë përshtypje më la. Sigurisht interesi më i lartë i zonjës që ka telefonuar dje, ka qenë pikërisht për vajzën, që ajo të mund të gjente vajzën dhe vajza të ktheshe në shtëpi. Nuk ka patur interes për të shpjeguar sjelljen e vajzës së saj, rebelizmin që mund të ketë patur, marrëdhëniet e dëmtuara që mund të ketë patur nëna dhe brenda familjes, sepse kurseci, sado që ne kemi vite të tëra që merremi me këtë profesion, e dim shumë mirë që një adoleshent, momentin që largohet nga
nga shtëpia, ka disa marrëdhënie të dëmtuara brenda në familjen e saj. Askush nuk merr këtë guxim kaq të madh për t'u larguar nga shtëpia me ditë të tëra. Pra, ajo që e ka shqetësuar zonjën Entela, mendoj që është dita kohës gjatja, sepse ajo mund të jetë larguar dhe mund të jetë kthyer. Thash, kemi bërë një investigim të detajuar, qoftë me bashkëpunimin ton, me burime brenda komisariatit të Vlorës, qoftë me rrethin e ngushtë shoqëror të vajzës, me atë të shkollës, me persona të cilat shoqërohen brenda familjes së vajzës dhe deklarojnë që vajza nuk e ka për herë të parë dhe ne kemi pyetur në transmetim herën e kaluar zonjën Entela se çfarë karakteri kishte vajza dhe mesazhet që mbritën në fund të emisionit, ishin që vajza nuk ishte ajo që Entela e shprente e mbyllur në vetvete. Se ti bësh presion një djali dhe ti thuash, të bësh planet, hajde mbrapa derën së shkollës. Pra ajo e dinte se ku do kalonte, se ishin hapur kamerat e shkollës dhe ishte parë deri në momentin që ajo ka dalë nga pjesa e brendshme e shkollës dhe jo në obor. Në kamerat e biznesit përballë shkollës nuk janë dalluar dhe Entela e dinte shumë mirë nëna e vajzës sepse ajo i thoshte hajde mbrapa shkollës dhe ka tuar djalin, ndërkohë që kishin bërë shumë plane dhe djali thoshte po ta dija se do dilje në orarin e planifikuar, jo të orëve të shkurtuara, edhe mund të kisha ardhur për takuar, shko në shtëpi, mos bëj budalloqe. Pra djali e këshillonte, ky që kemi në këtë studio, këshillonte. Ajo i bënte presion duke thënë që ti je frikacak. Por sot do japim edhe mesazhe të tjera të plota, gjë që Entela nuk i ka sjell në emisionin e fundit mesazhet e plota. Flasim me djalin fillimisht. Atëherë, përshëndetje. Dukesh edhe kaq keq më vjen që ti nuk e shfaq portretin tënd tek teleshikuesi, saqë ke vendosur anonimat të plot, ke vënë kapuçin, ke ndryshuar zërin dhe për këtë gjë ne na vjen sinqerisht keq, sepse je një djalë i mirë edukuar dhe këtë e them me zërin plot dhe jemi aq të aftë për të kuptuar se kë kemi përballë nesh. Do doja të dija pak. Si e njohur ti me vajzën se kjo më ka bërë përshtypjen e jashtëzakonshme gjë që Entela edhe nuk na e deklaroi në emisionin e fundit. Në biznes, ka qenë biznes kuzhine. Entela punon me bashkë me mua. Ka qenë kuzhinjere, unë si zakonisht i kam punorën 5 mëngjesit, Elian natën, pra në orën 10, 11. Se kam qenë kuzhinjere parë. Po. Ishte data, kisha 2 muaj që punoja me Entelën, ishte e zonjë grua, për mua e vedesha si maman time. Po. Ishte data 37 orë, ishte kur po bëja likuidimet e fundit të hotelit, kur Entela bisedonte me menaxherin nëse mund të siste vajzën, mi që të vazhdonte shkollën e kuzhinës, pra shkollën tregtare, që ta mësonte, të shikonte çfarë bëj, çfarë nuk bëj, dhe të kishte një rol më shumë nga moshatarët e saj. Kishte pranuar menaxheria, unë si shandjeni, nuk ishte ky problemi. Vjen vajza, vajzë e urtë, pare që të jetë mirë. Po. Siç mund ta thotë çdo djalë. Kalojnë ditët, na 37-ori, kalojnë ditët, unë frekuentoj me vajzën, në një kuzhinë, nuk e se kishim më e marrëdhënie jashtë vendit të punës. Flasim gjithmonë për shtatorin e 2021-shit, po, për shtatorin e kaluar. Po. Pra, nëna ishte prezente, se kuzhina në, po, në një hotel apo lokal aq është, po, në një restorant. Pra, nëna ti edhe vajza. Po, dhe edhe vaj, ju filluat të frekuentoheshit, nëna ishte aty prezent. Po. Po? Ishte data 15 torë, kur i kishte vajzë pëlqimin tim. Vajza kishte mbrapa të pëlqimin, duke më thënë që po mos ta ki, po mos i kërkoja unë lidhja, nga do e kërkonte vetë një ditë më vonë. Në rregull, vazhdojmë. Jo më pak se një javë, vajza ikë me të më në Selenis, ma më thotë Entela se kam punë, do iki, në rregull, kaloj në orët, marë menaxherin telefon, tuk tuk puna, ma konfirmojnë që ka ikë në Selenis, me se nuk ishte njërzit mirë. Pa. Në rregull, në rregull. Ishte pagonte, më vjen një mesaj në telefonin e Entelës, pra WhatsApp-i, që më thot, ajde më menë se linjë se doan të më vrasin. Nuk e di si mund të shprehen, nuk kisha mundje në ato momente, një mundje kisha o do merjave qa bëjande, ose tek puna.
A mund të më serë është pak të situatë, kur vajza ju telefonoj dhe tha, hajde më mërë se do të më brasit. Më shkruan. E kishte po, ju shkruan. E kishte për familjarët e saj? Po. Apo për personat të tjerë? E kishte për familjarët e saj. Pra, atë ditë që kishte vajtur në Selenic, ju thoni, nga Vlora në Selenic, vajza në një farë kuptimi ishte larguar nga shtëpia, apo jo? Këtë nuk e di, sepse 20 minuta më mbrapa më merri aty vajzës, me anë të telefonit të djalit. Po. Më thot, ti je... Po, ti je filani, po? Po, ti je filani, po. Vajza më ka iku nga shtëpia, nëse nuk the sot, nëse do vi në Vlorë do kemi punë bashkë. Flasim për nëntorin e 2021-shit. Pak ditë mbasi ti i kishe propozuar. Tetor. Tetor. Para datës 20-tor të 2021-shit. Në rregull. Kalojnë 2 orë, 1 orë gjysmë. Pesë një djalë marr një nga familjarët e mi që ti kërkoj një këshill. Po. Thon, prit aty se do vive unë te vendi punës. Në rregull, në rregull. Vjen, bëj bisedën si ishte puna, kalojnë gjysore, më thot, ndërkohë që rinte aty, më thot, ke ndonjë numër të familjes? Po kam të ndelës, bjema pak numri, ngurova në fillim, sepse nuk doja debate, një që e di karakterin, si për fundin ma mori, merë zonjën fjalë, e pyet, pa ju dritua kush ishte, e ke vajzë në shpi? Mimbrë, ma mimbrë, e ke vajzë në shpi? Po, në shpi e kam përgjigje zonja. E mbyll, më bëm mua moral, jo vajza shpi, ti shqetësohesh. E merë pas 5 minutash telefoni, prezantuet, jam nëna filanit. Mimbrë, ma mimbrë, nëne filanit, bëj qefi që vajza është në shpi e sigur, natën e mirë. Barën këj mua betë, vjen dita tjetër, rreth orës 11, më merrin tela telefon. Më thoi që duam të takojmë me familjen tënde. Po. Në rregull, në rregull, tek lokali poshtë. Vin i atje dhe zonja në fjalë. Thoi që vajzën nuk e për të takuar më. Dersa të mbushi 18 vjeç. Pastaj bëni çfarë doni. Në rregull. Ishte një kush qesharak, mi që ne duashim, të ndalosh lidhjen e dy personave. Në rrëku ishte kush, o mund të shikoja në alarga, ama jo t'i afroesha. Ndryshe gjera do kalonjë një gradë më lartë. Por, deri në ato momente ti ke konsumuar vetëm biseda brënda guzhinës. Vajzën, vetëm? Po. Nuk e ke takuar absolutisht asnjëherë. Jashtë vendit të punës asnjëherë. Asnjëherë, po brenda vendit të punës, çfarë konsumoni përveç bisedave si dy të rinj, sepse nëna Entela ka qenë prezente. Ajo nuhati diçka në lidhjen tuaj? Nuk e di. Kur u takuam që ishte vija ti saj, na tha që nuk e kishte kuptuar. Gjë që kaluan një ca javë, gjë që Eliza më tha gjë tjetër. Çfarë të tha? Tha që Entela kishte kuptuar, se ma tha vetë. E kishte kuptuar që kur fillon të flisnim, jo gasmimet, jo përshpëritjet, mënyra se si sidheshim, fjallot, pra çdo gjë. Por, Entela të njinte si bashkëpunëtorin e saj në kuzhinë, për para se të vinte dhe e Bia, të punonte bashkë edhe me ju, Eliza. Po. Si kanë qënë marrëdhënie tuaja? Kush ishte konsiderata e Entelës, sepse ju thatë ishte një zonjë grua? Po, ne kemi pas marrëdhënie të mira, sepse unë si dhe shë, si që mund të si dhe një djalë në ditë normale. Po. Bëja shaka, biseda... Në basi kishe zbuluar lidhjen tuaj, një lidhje pak e çuditshme, që konsumoj vetëm brënda ambjenteve të kuzhinës një lokali, një restoranti, një hoteli në Mosgaboj. Atërë, mund të më thuash pak? Aty filluan marrëdhënie të ndryshonin. Ndryshë komplet 360 gradë. Po ti vajzën e ke pyetur se çfarë bënte në Selenic edhe pse iku nga shtëpia? Vajzën e pyeta, më tha që kur e morën vesh, më thoshin djalin s'ke për të atakuar, jo do të vrasim. Po pse dilte emri yt? Emri doli... Duke qënë se ti je një djalë jo problematik dhe njihesh si një djalë shumë i edukuar në Vlorë? Se unë një shpreva dashurin time, ndaj vajzët, prindëve të saj, dhe i thaj që e kisha përsejrë e zi. Por personat e tjerë me cilën shoqërohej... Nuk e di. Eliza? Nuk e kam preku këtë... Ishi njërës problematik, familia nuk i njinte? Nuk e di, them drejtën, nuk u interesova res shoqërisë saj, se unë isha i ku fokusuat e ka jo, se e ve puna që kisha,
dhe puna që fillova nuk më lindet të fokusesha në gjë tjetër. Okay. Përveç sa, asaj dhe marrëdhënie që ime që kisha me atë. Pra, ti nuk e theve rregullin që vendosi familia, jo, Entela, e theva... bashkëshorti, që ti mos i afrohesh vajzës deri në moshën 18 vjeç. Po, deri në një... Po. Ishte një gafë imja që si një gjitoj një djallë, mi që kam qënë dhe në zënë si ashtë taj shkode, po. I ka te shkoda, po. Mi e djenë një në vajzës, po. I them, do takuemi, do takuemi, në regullë sot, mbra pa shkodës, dalë nga bori që nga mbra pa shkodës, rrim, bëjmë mua besë, i kishtë kaluar dita, normale, qëra që mund të bëjmë dy të dashuruar, po. Vje zilja ve vjen presoria që e kërkon. Po. Na ka bashk, mua normale, tani, unë si një djalë, mua më para më vepura në këmbës se sa trori. Doja të që janë një të iga, por nuk munda. Na ka presoria ve na bë moral, si qdo presoria që mund i bënde moral djarit të tari. Mësusja edhe të njinte, se ke qënë po, në zjesë e shkolla. Po, më njinte. I kërkoj falje për na kjo anë. Në regu, ditën tjetër, në ora 12, më merën të la. Po? I dhe më thot që do më takuemi. Në regu, takuemi. Ma një familjarë të mi, e Eliza, e në të la. Thoj që e di këtë vajzë që unë e që në shkolla dhe martoj. Ju i thash, nuk e di dhe s'ke për ta bërë. Pa? Jo e bëj, se nuk më nje. Të një shumiri, them, dhe di që s'ke për ta bërë. Ishte diku tek një orë muhabet, erdhi një qaj që... Pra ishte një lloj presioni Entelës, që unë e heq nga shkolla dhe e martoj? Po, ishte një presion. Pra që ti mos të shkoje dhe të takoje në shkollë? Po. Okay? Mama e mi e thoshte që vajzën s'ke për ta martoj, se unë do ta marr në shtëpi, pra të kundër të në Entelës. Në rregull, pra, kalojnë 5 minuta, mamaja ime merr Elizë më njanë, unë bëngele me në telë më njanë, nuk e di që a kam biseduar. Unë normali se mu bë një lëmsh në fitëve, nuk flisë ado, në atë vena turpi mamas. Ama e kisha këprana që ishte, kishte ndohë kjo qështje. Në rregull, më thanë që pajzën s'ke për të atakuar më. Në rregull, zisem, nuk ka për të ndodhur. Kajsh. Më vjen një mesaj, do të takohemi, të të jave një vartë. Bas këti takimi, bas sa kohë është të erdi mesajë nga vetë Eliza? Gjysore. Për gjysëmore, po? Gjysëmore, më thoi që do të jave të të kseja atë që më këtën. Pra një vartëse, që ishte vjen një simbol, që i kisha dhe në Elizës. Takohemi të kësë stacioni se ishte në autobus, me të ëmë. Do në të flisë, ama unë nuk e lash, i thash. Mi që ti ke menduar se unë që unë të kam dashë vetëm për tati, unë nuk do i bëja këto gjëra. Me familje, apo të qoja për të shikuar unë azën. Miru pafshim, miru pafshim. Ishte data 10 nëntor, ku kemi shkuput lidhjet. Okej, okay, ka qenë data 10 nëntori 2021-shit një marrëdhënie që është zhvilluar pothuajse virtualisht, primit, po. Nga shtatori deri në nëntor me këto ulje dhe ngritje, me pjesëmarrjen e të dyja familjeve, me po. Presione nga njëra palë, ti si i ri që shkon e takon dhe thyen ato rregulla tek shkolla e vajzës dhe nga nëntori ne vetëm pas pak do të themi se kur ke rivendosur marrëdhënie deri me datën 14 janar, ditë në të cilën është dukur Eliza në qytetin e Vlorës dhe të gjitha mesazhet e paçensuruara, biseda midis teje dhe vajzës, gjë që nuk e ka bërë Entela, na ka sjell vetëm mesazhet që i ka interesuar zonjës Entela, por ka një rrjedh logjike ato që ju na konfirmoni edhe na keni vënë në dispozicion, gjithmonë sepse vajza kishte bërë një plan të mirë menduar ku her pas here të ka bërë një lloj shantazhi, nëse nuk do vish, je një djalë frikacak dhe ka bërë për sëri planin e saj mbrapa ambienteve të shkollës dhe jo nga dera kryesore e saj. Këto dhe shumë detaje të tjera, por edhe mesazhet e paçensuruara vetëm pas pak me njëherë mbas hapësirës publicitare. Mi
Ishte mi mbas hapësirës publicitare, jemi drejt për drejt në studion e emisionit me zemër të hapur, për të folur përsëri për djalin, i cili kur i bën 23 vjeç? Në fund të majit. Në fund të majit bën 23 vjeç. Pra nuk je 23-24, siç ka pretenduar edhe Entela në emisionin e fundit. Nga nëntori deri në çko? Më shkruan në një adresë së shoqes së saj në Instagram. Kërkon të lidheshim prap. Ka qenë data 9 ose 10 janar, mos gabofsha. Kur shoqja e saj më thot, e do këtë vajzë, shoqja ime, i ke pas gjëra me ta, dhe jo, i them të kundër tën, dhe që kam akoma mëndje që ti i kite shpia. Pra 2 muaj, ju nuk keni komunikuar fare me njëri tjetër? Fare, ajo data 10 nëntor 2021 ka qenë një fundi që kemi kontaktuar. Pasaj fillon jave pare janarit, data 8-9, diçka e tillë, kur më shkruan një shoqe saj, në një adresë Instagrami. Thot, ti e ky person? Po i them, bisedon marrë, kur më thoi që do të flasim me Lizën. Po i them, folëm, me anë të mesajëve, pra që do një të vazhdojmë lidhjen, që e kisha falu pa vazhdi që se qa kishtë ndodhur. Në rregull, ishte pastaj data 12, mos gabosha, ishte mërkur, e javës së kaluar kur dhe në orën 11 kam pas në komunikim me Elizën, dhe më merë në telefonin Entela, më pyet, ke folur gjë me Elizën? Dhe në këtu orë, po më tutje jo, të ka thënë gjë? Jo. Në rrë, jo, më parë më mërë baldoshi, kam shënë, pra jati vajzës, kam shënë në lungomare, me një shohë. Dhe mërë, ke folë me Elizën, jo i themë, ja më hojë. Me këje, ku je, vëndin, do të flasin me shokun, beson të, miru pashin, miru pashin. Kalojnë gjësore, më mërë Entela, më thoi që vajzë ka i kuna shpia. Ishte mërkurë, ora 5, 5 pa qerek. Thot, mund të vishë të shkoha të kontrolojë, se me mua mund të ketë frikë të dali. Në rregull, i them, i kite shkoha, pash me njëna familjar të mi, e kërkojmë, ka ishën në ora 5 e qerek, dhe në orën 8:20, duke kërkuar e zonës shkollës tregtareve, lagjeve, dhe më pas vjenë në tela poshtë, zbre poshtë në tela, duke mund të ko po kontrolloja akoma, duke i thëma masime. Mund të merë 100 njerë, 129 moskajku në polici, e merë, pjetë dhe thonë jo. Në rrëve zbresim poshtë, në orën 8:20, për të iku në shpi. I themi në alem ro, po të gjëtë vajza, në rrëve. Ishte ora 9, e pasaj më brëmi, ishte ora 9:20, kur më dërgu mesaj, po Elizën e gjetëm, kaq. Flasim për ikjen e 2 ditëve për pare se të zhduke, jo? Po, ditën e premte me 14. Pra, ne flasim gjithmonë për datën 12, ditën e mërkurë. 12 e mërkurë. Që brënda 3 orësh, gjë që Entela të pak të nuk e ka shprehur në emisionin e fundit, por gjithmonë prenoncimet dhe fokusi ishte që Eliza ishte pikërisht me ty, ti e dije se ku ishte Eliza, policia nuk vepronte të të shtrëngonte, nuk kishte kontroluar banesën tënde, ndërkohë që ka kamera rreth e rrotull banesës tënde dhe është e monitoruar, edhe njerë unë e thash, është një banesë që ju e paguone dhe keni bonus të paguar nga bashkia e Vlorës, pra jeni një familje shumë problematike. Unë shumë përbalë me jeni një djalë shumë të edukuar, por çështja është, pse familia i mëshon shumë faktit të këty, dhe jo të personat të tjerë. Se është pak absurde, gjithë situata. Po, absurde duke, po nuk e di se në drejtën. Mund të jetë arsye, tani nuk e di, po unë si një... A mund të më thoni pak ti si e një, pikërisht Elizën, sepse zëmja në tila tha një vajzë e mbyllur në vetë vete. Jo, e mbyllur nuk është. Po? Të e siguroj, unë duke... Duke i dhe nga mesajët, në fakt? Po, e mbyllur nuk është. Tani Snapchat i ka një gjithë që keqe që mesajët e vefshjem pas i shikonë. Por kjo s'ka rëndësi, nuk e di, arsujem se... Qfar të tregon, dhe si ishte situata në shpi? A flisnit për familjet e njëri tjetrit?
Për familjen time flis, nuk flisni, vetëm flisni për mua që këtë djalë s'ke po ta marr, ose e merr, ose në natë të vdekur. Po çfarë kishin kundrejt teje? Nuk e di se në drejtë, nuk asnjë nuk e kanë zbuluar dhe s'më ka interesuar këtë pjesë. Ka thënë Eliza, por ndërkohë takimet me prindrit e Elizës ishin krejt të kundërta, me nënën e me babain. Me pjesën që ata thoshin që do e pre që sa të vetë pak në 16 vjetë. Ata nuk të kanë dashur ju të si djalë, por ndoshta kushtet e tua të vështira ekonomike, me ndonë këtë që? Nuk e di, si a kam idean. Kur shikoj akuzat e Entelës në media, qëfar me ndoje? Të them drejtë në azjo, janë akuza që eve i prisja, normali që i prisja. Po pse i prisja? Se ti pak më përpara në fillim të bisedës më the që Entela është një zonjë grua. Ndryshoj që në moment që mori dhe që ishte lidhë me mua, ndryshoj 360 gradë si edhe. Po pse? Nuk e di, tha që s'ke për të atakuar. Vajzat ka treguar për të kaluar në saj, për fëmirin, për adoleshencën, që ajo është në shende pa i bërgjë, është më djetë dhe ajo. Që ka pas një fëmiri, si qdo vajzë, e normale. Vedëm se na ndryshojnë në momentin, kur kë familia kishte marrë vesh për mua, pra për lidhjen tonë. A kishte pasur edhe lidhjet të tjera, Eliza? Jo, me sa di, me sa më ka thënë, jo. Po, ditën që ajo është larguar në muaj në ndorë, dhe ti the, vajza është larguar dhe ka shkuar në Selenicë, të ka telefonuar dhe ka thënë, hajde më merë se do më vrasin, për njërzit e familjes, pra ata ushtroni një loj presionit e këvajza. Pse, me kë ka shkuar? Nuk e di. Ku ka shkuar? Nuk e di, sepse unë kam dash vetë të ikja, vetë a kërkoja vetë. Ama ata kishin e thënë që ne po të të shkuar në Selenicë, do të të vrisnim. Po pse? Nuk e di, këthanë që ti arse pëse vajza iku, pëse ne na opriqetësja në shpi. Elizat, ka të reguar që për para nëntori 2021 ishte të shlarguar dhe e rëtjera nga shpia? Vetëm njërdi që ishte, pra që ju thashe ishte dita që iku nga Selenica, pra nga shpia në Selenicë. A të ka të reguar më për para për lidhje me djemë të tjerë, për shoqërinë e saj, për shoqë, për shokë, që ajo kishte? Ka pas lidhje të ngush me motrën e saj, me vdajnë dhe me të familjes. Po pse ushtronë të presion familje nda Elizës? Pse si leja shpër? Pse e dhunonin? Pak të si pas atyri që ti dëshmonë në këtë studio. Pse duhet a dhunosh një vajzë e cila shoqet në ngusht ka motrën, ka vlajnë, nuk pas ka pasur asnjë të dashur si pas pretendimeve tuaja? Të them drejtën, kjo është absurde, përse nuk i di. Duat ti di, sa e dhe mund të do një ju që djeni kureshtar, po ashtë kureshtar janë dhe unë. Ama nuk e di arsyen, di vetëm që ata s'më kanë dashur mua, si dhe ndër. Mund të më thosh edhe diçka tjetër, ka pasur probleme emocionale, psikologjike, Eliza? Si më ndonë ti? Me aqë sa më ka thënë qante, rritën pa grënë, dhe tënde që ti kishtë edhe dikë pranë. Tënde të kishtë edhe dikë pranë? Po. Që të ndjeje mirë ajo? Që të ndjeje mirë, që ta kuptonë. Nuk ndjeje rahat në shpinë e saj? Po, kjo është një nasëve pse iku. Sepse ata i thoshin që ne kishim bëve një mua betë pasi kishte iku të mërkurin që unë me familje time do i kja të djelën, këtë të djelë që kaloi, për t'i dhe një nishan pra një unazë, që dhe kjo lidhje të vazhdo në të... Po kalon një gjëndja anë këthi depresioni, si situate, se ti e një më mirë se në? Po, për mendimin tim kalon të... Ka marë ndosha ndo një këshil nga specialisti fushës? Jo, e di këtë gjë? Jo, me sa më ka thënë, nas një psikolog nuk ka marrë. Vedëm se ka pasu dikë në afisi që ka folu si kur ta kishte vlaj që e kuptonë të tërë. Dhe ishte apur me atë të. Po. Mirë, ju tha që të gjitha këtu dëshmi keni dhënë edhe në komisariat. Po. Në fakt kemi edhe mesazhet, ju lutem regjia dua mesazhet e Elizës të plota me djalin dhe aty kuptohet se disa prej mesazheve që ne kemi shfaqur në emisionin e fundit nuk janë transparente nga ato çfarë Entela neve na ka dërguar. Ti thua, ik në shtëpi po të them Liz. Gjërat nuk zgjidhen me ikjen nga shtëpia. Ka që thash unë, në rregull, nëse do që ta vazhdojmë këtë lidhje, thot Eliza po jo. E them unë. E thua ti. Po. Dhe Eliza thot kam dalë dhe të propozon dhe, pra kishte bërë një plan të datës 14 janar? Edhe mundet, nuk jam i sigur, po... Ty qëfar të propozon? Isha i sigur që unë po mos t'i ikja,
a ju do ikte na shpia, gjithsesi, pavarësisht, dhe nëse do takojsh në pash, do më propozon të ikte. Ja, janë mesajet, mund të vazhdojmë në ndërkohë, po. Se po i lezojmë. Pra, njësi që shikoni, se jam e dhe e këshidoj që t'ikte në shpi, mos të bënde budalak, se me ike në shpia azi nuk zjedhe. Po, po, Elisa, ty të bën presion. Të bën presion, e thash të të kom ty, do vish, apo je fërkacak. Është vajzë do me thënë që ushtron një loj presionit të këtjallin. Ti me ndonë se dikush e mban, Elizën? Tani unë si qdo djallë, dhe një në vënditim mund të me ndonë dhe që edhe mund të kendo një tjetër, ama ka frikë të nxjerri. Nga familia. Pra, në shtëpi deklaroi gjithmonë emri yt, duke qenë sepse nëna të njinte dhe vlora të njisi një djalë i urtë, korrekt dhe të rregullt. Këtë ta them me pastërti, sepse kemi investiguar dhe për ty ashtu siç kemi investiguar edhe për Elizën. Pavarësisht se nëna tha ishte mbyllur, nuk gjendej mirë emocionalisht dhe e tregonte si një vajzë të urtë. Por thash edhe një herë, njerëzit flasin në qytetin e Vlorës si brenda familjes, si në rrethin shoqëror që Eliza nuk ka një vajzë e urtë, ka që një fëmijë problematik, gjë që Entela nuk e tha në transmetim të drejtë për drejtë dhe në fakt duket këtu. Ju mendoni se ndoshta vajza ka planifikuar sepse nuk duronte më dot presionin e familjes, po, mund të jetë dhe të endet në situatë rruge apo është me dikë që e mban? Kjo mund të jetë. Ti çfarë beson? Në situatë rruge nuk është. Kjo është okay. sepse një vajzë të ri 4 ditë. Kushdo që të jetë mund ta shikojë një policë. E merë. Po? Mund t'a përthemi, të flejë në park, do e lajmërë e diku, sepse mund t'a shikoj një, dhe një nga këtë të rrugë dhe e lajmërë. A kishtë të holla? Jo. Sepse në ashtën që her pasere nga hikën nga shpia, Eliza me vetën bante të holla. Jo, me sa di unë, jo. Sa e që ta koeshim që kemi bërë 4 tak... Atërë, të mërkurën jo. e 2 ditë për parës e të largohet, përfundimisht të datës 14, pra hikjen e datës 12, ajo është gjetur në orikum, në një dyqan teksa po blinte, pra ajo kishte para. Mund t'i ketë mana fsha pa ju thënë pa djenin e prindve, ose në djenin e prindve, ama ata se kanë ditë që ama, do largohet. Ama, mund të bëj një pyetje, çfarë lidhte Elizën me orikumin? Nuk e di, këtë pyetje ja bëra që na e mërkura. Po me radhimën? E kam pyetur ndryron e temë. E qënë pra, e temë tjetë. Dy janë pikat që Elizën e lidhte me radhimën, por dhe me orikumin. Pse e pyesje? Kusht i jep të këto informacione? Unë e pyesje se kisha dyshime të mija. Ku mund të shëndroj? Kisha dyshime? Për një djalë tjetër. Për një djalë tjetër. Pra ti me ndonë se ekziston një djalë tjetër? Po. Oke. Okay. I sigurt për këtë? I sigurt jam sepse nuk ka mundësi që një vajzë të vej brënda një ore, të vej dhe në orikum ose në rrasë. Po pëse nuk të regonde në familje emrin e këti djalit? Nuk e di, në basë nga ana Elizës? Der në moment që ishte në të premten, jo, nuk jam der. Ama na e premti që mua më kanë akuzuar, që më kanë thënë që vajzën e ketë ti, jo në zire, e ke fshehur, unë i përdorën jam der. Në fakt, ju, kur keni dhënë deklaratën dhe ne ishim live në transmitim të drejt për drejt dhe kemi folur me maman tuaj, më keni deklaruar edhe diçka tjetër që dikush ju kërcënonte nga familja e Elizës. Kush është personi që ju kërcënon? Jo, po zonj. Kam po. Ju vjen se punon në furbukë natë. Unë kam të mësoj pa qef, ma shumë ka kuruar doktori gabimisht. Është punë doktorit. Mirë, mos t'i kthehemi aty momentit, po. Kush ju kërcënon? Dalim direkt te kërcënimi. Prit. Më vjen ky mua me vrap në shtëpi. Kush ky? Djali, po. Na puna. Më vjen në shtëpi, me qenë që merr dhe du bukë të puna, i thash, o kledi, pse si ke marrë bukët? Më kupton? O ma, kjo, qarë kemi, i thash, unë, për mos të marrë vesh i ati, do vishë qik të vishë qik poshtë, tha mua, se ne nuk i bëni mua betet nëse po. Tim shoqë. Sa e që është kufizimja, a i vinë të vërda dhe unë nuk i thoja dotë. Po prito të keke mami të vishëm, si do vi mami, i thash, unë. Se sa e, na e premtja. Po? Kena ka marrë policia, sa e më ka shkruar të marrë në mesaj, e jema. Më ka thënë, më ka ikur qupa, tha mua. Digje, tha, mos është me djali njok, djali atë moment ishe me mua në shpi. Më këton, në ora 12, që djali erdi nga puna, nuk doli fare, ka qenë me mua, se kur dalim bashk, më këton,
I mbaj pas vete, se kam equr, i mbaj pas vete. Është e vërtet. Djali ju thirri për të vajtur poshtë. Vajtët, të lutem, sepse marim minutat. Një minut, të themi natë, na e printja që na ka thirru policia. Të lutem, i themi më pas ato, më dil ke kërcënimi, të lutem. Kërcënimi, vjen djali me vrat në të shpia. Po. Na, ja ta tregoj, mua beti nga puna të shpia që e ndihte aj boti. Se ne kemi nga... Kush ishte ky person që e ndihte? Ne na e prezentuar si Dajo e Çupës. Atere, nga data 14 që Eliza u largua nga shtëpia, deri në këto momente që flasim, djali thot që kam një episod nga puna e ti në furrin e bukës, e ka gjumuar një makinë deri në ambientet e banesës. Me biçikletë, atëre me biçikletë. E ka gjumuar një biçikletë dhe një person i cili është hequr si Daja e Elizës. Çfarë të tha, të lutem? Ai na është prezantuar si Daja e Elizës, na e kanë prezantuar vetën tela, të morë kurën dar. Ja e vi për të kruan, më tha, unë dy rrugit se kam largë, ndosha një rrug tjetër për të pa, do më ndishtë e zë më ndishtë. Kalina një rrugit tjetër për të yri, ve më dela i para. Pa. Zona është ve me kamera, më dela i para, më pyet. Përshëndetje, përshëndetje, e di ku shamun. Po, je prezentuar si Daja e Elizës, vajën telës. Më thot, nxire vajzën ku e ke fshehur. I them, nuk e kam fshehur. Thot prap, ne unë ta di shpim ku e ke fshehur vajzën nxire. O zotri, po ta dija, do e nxira se nuk do të kem probleme me tej. Drejt, duhet, hap gjupin dhe fudojën brëna në gjup. Nuk e di qa mund të kishte. Për më thot, unë ta di shpim, të dive ku je. Pra, tek sa ju kërkon të se ku e kishe të fshehur vajzën, futi dorën në xhepin e xhupit, thej ti. Po. Dhe ti nuk e dije se çfarë kishte fshehur, u trëmbe? Jo, them drejtën, sepse direkt edhe mund të veproja. Pas e më thot, në rregull vazhdo në shtëpi. Më kërkon prap, nuk i kthem, marrë mamën, them, hajde i zbresim poshtë dhe ikim direkt në komisariat. Ikim në komisariat dhe 5 minuta na merë shefi i krimeve. Thot ku jeni, këtu në komisariat, në rregull se do t'i takoj. Kërkuat urdhër mbrojtje? E kërkuam. Sa vetëm jeni murdhë për të bërë deklaratën, na merë shefi degës dhe vetëm na kanë marë deklaratë, ne nuk na kanë të na mbrojnë. Këtë episod e treguat në komisariat? Po. I kërkuat urdhër mbrojtje? Ai na bate atje, vetëm na merë të mesazhet e çupës, nuk na thoshte, jeni të kërcënuar, apo si jeni të kërcënuar. Kuptoj. Nuk të? Mirë, situata është ndërlikuar në fakt, me njëherë fjallën do t'ja japë specialistëve se minutat kanë fluturuar, ju keni shumë më tepër për të reguar se kaq, ndjekim një tjetër hapësirë publicitare dhe rikthehemi në studio. Rikthehemi në studion e emisionit Me Zemër të Hapur dhe fjala kalon më njëherë për psikologën Angela Peza. Angji, duke tërë pasere sikur e kemi një term klishe në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, teksa të ftuarit vetë e zgjedhin për të qenë me kurriz nga teleshikuesi për të ndryshuar zërin dhe këtu ka qenë presioni i nënës 23 vjeçarit që nuk do në mënyrë absolute që ajo të bëhet publik. Por në këndvështrimin tënd, në atë sa ka deklaruar djali dhe sa mundësi ke pasur ti për ta njohur djalin, mua më duket një iri me këmbë në tokë. Kushdo që e njeh djalin dhe mund të kuptoj edhe në qytetin e Vlorës se për kë bëhet fjalë, ka shumë të qartë historinë. Vajza është një emitur që po e nis në këtë mënyrë. Vajza është një emitur që kushdo që e mban vajzën, kushdo që e strehon vajzën, kushdo që ndan një raport apo një marrëdhënie me vajzën, është duke bërë një krim, sepse vajza është emitur. Ne dim që të gjithë adoleshentët chatojnë, bëjnë biseda në të gjithë rrjetet sociale, qoftë Snapchat, TikTok, Instagram, Facebook, rrjetet të tjera sociale që krijojnë njohje me njëri tjetrin, mund të premtojnë dhe mund të deklarojnë gjëra ose mund të shkojnë. Duket qartë që vajza do të largohet nga familja dhe nga shtëpia. Nuk ka rëndësi nëse është djali këtu në studio apo është një djalë tjetër. Kështu që me djalin pse po merret familja, mund t'jap një përgjigje shumë shkurt, është zonjë sepse djali jot është prej mishi, është më i gjallë, din emër, din mbiemër dhe ka shprehur hapur interesin ndaj vajzës së tyre. Dhe ata e kanë më kollaj të kërkojnë llogari këtij djali, sepse nuk kanë një pistë tjetër orientimi. Është tjetër gjë çfarë mund të deklarojnë ato në media, sepse në media ato nuk do të flasin keq për vajzën e tyre dhe nuk duan t'ia prishin figurën
jetën vajzës. Unë jam shumë e sigur që ajo vajzë do kthehet shumë shpejt në familje, sepse personit të cilin po e strehon, ose po e mban, ose po rime me këtë vajzë, mund të jetë i person që do ta kthejë në familje. Ose në të kundërt, ajo do të bie prej abuzimeve të ndryshme, qoftë seksuale, qoftë të përdorimit të saj. Anxhi, pse mendon se është me diku tjetër? Dhe vajza ndoshta është në gjendje ankthi, depresioni. Jo, nuk është e qartë. Është një vajzë e re. Mund të jetë situatë rrugë, nuk do të kthehet në shtëpi, sepse e di se çfarë pret. Sa ajo e ka tentuar dhe herët e tjera ajo, këtë gjë. Ajo mund të jetë përdorur dhunë fizike me vajzën dhe dhunë psikologjike, por ajo po ti thuash djalit hajde më merr se po mvrasin, do të thotë është përdorur një dhunë qiellzore. Trime në kontekstin sepse asnjë adoleshent nuk merr guximin për t'u larguar nga familja. Nëse ajo do të kishte realisht frikë prindrit e saj, do të kishte frikë që të bënte një veprim që do t'i mërziste ose do t'i zëmëronte ato. Më thënë, ka një rjeshmëri logjike, ndaj unë e them me zë të lartë, që vajza ka dashur të largohet me dëshirë me dikë tjetër të cilin ajo mund ta ketë njohur për pak kohë. Po pse prindrit, duke i ditur situatën e vajzës së tyre, dalin në publik dhe gjithçka ja kalojnë këtij djali që kemi në sepse studio. Sepse është i vetmi, e thash, e din me emër mbi emër dhe është i vetmi që ka shfaqur një interes për vajzën dhe i ka shfaqur një interes serioz që në ditën e sotme ato mund të jenë vetë penduar. Po ata e kanë edhe të refuzuar djalin. Djali është ndjerë i refuzuar në natë familje. Po nuk ka dashur ata sepse normalisht ka qenë një moshë shumë e mitur. Se nuk mund t'i bësh presion këtij djali duke i thënë që ne heqim nga shkolla dhe e martojmë. Kush është ky prind që e përdor fëmijën si pront të tij? Ta martoi pa bërë ende 16 vjeç. Se çfarë thon ato? Këtë nuk mund, domethënë që të ta gjykojmë ose ta analizojmë fije për pe kur i thon, por unë di që ata merren me djalin, por mendoj që kanë hequr dorë edhe nga djali tani. Jo, në daljet mediatike ato gjithmonë kanë synuar këtë djal. Kanë synuar këtë sepse është i vetmi që kanë njohur dhe është i vetmi që ka shpallur një interes ndaj vajzës, sepse po të ishte dikush tjetër me emër dhe mbi emër, do kishim thënë dhe versionin tjetër për të gjurmuar ato. Unë mendoj që policia e ka shumë të kollajt, mjafton të futet në rrjetet sociale të vajzës, sepse unë po hulumtoja pak në telefonin tim nëpërmjet rrjeteve sociale si me emrin dhe mbi emrin, të hulumtoj çatet dhe është shumë e sigurt që nëpërmjet çateve do të kuptojnë se ku vajza është. Pra, edhe mesazhet që solli në emisionin e kaluar, Entela i solli të censuruara dhe jo kaq të qarta, saqë djalin ai ka sjell. Pra, bisedat e djalit i ka sjell të censuruara. Dakord, ajo të thash që ka dashur të pastroj emrin e vajzës së vet, por është shumë e qartë që vajza ka guxim për t'u larguar nga shtëpia, është shumë e qartë që ajo e di se ku do të shkojë dhe çfarë do të bëjë dhe vetja dëshirë është të largohet nga familja. Shif çfarë ka ndodhur me 12 janar, ditën e mërkurë, vajza është larguar dhe është lokalizuar brenda 3 orëve pranë një dyqani në Orikum ku po blente diçka. Pra, vajza ka para me vete, nuk është se s'ka. Ditën e njëjtë sipas nënës, nuk ka vajtur në shkollë dhe ditën e premte ka vajtur dhe ka mirë planifikuar gjithçka duke i propozuar djalit. Orën kur të vinte, mënyrën se si, sepse djali edhe efton, pse të dalim nga pjesa e mbrapme, dalim nga pjesa e përparme dhe dalim në rrugë kryesore. I propozon të dalin në rrugë kryesore. Pra, edhe shoqërimi të bëhet në sy të njerëzve. Dhe nga kamerat e sigurisë afër bizneseve të shkollës, në oborrin e shkollës nuk është parë dhe tek bizneset të përpara shkollës. Në pjesën mbrapa, si duket Eliza e ka pasur më të sigurt ikjen, me kë ka ikur, me kë është edhe me gjithçka tjetër nuk thuhet nga ana e nënës. Ajo e di shumë mirë se ku mund ta ketë të bijën. Pra, mund të mos ketë emrin e personit dhe ju dyshoni se është me person. Por unë mund të dyshoj edhe se mund të jetë në situatë rrugë. Sa ajo deklaron që ditën e mërkurë ne kemi bërë një bisedë paqësisht në shtëpi, gjë që nuk rezulton kështu. Nëse do të kishte marrëdhënie të mirë me familjen, e thash në të dyja rastet, edhe nëse do kishte marrëdhënie të mirë, nuk do ta bënte këtë gjë, sepse do t'i dhim se she nëna, do t'i dhim se she motra, do t'i dhim se she vllai. Por edhe në rastin e kundërt, në qoftë se fëmia do dhunoheshe fizikisht dhe psikologjikisht nga prindrit,
nuk do mund të hikte dhe të merrte këtë guxim, sepse do të kishte frikë për atë pasojë që mund t'i ndodhte më pas. Do të kishte frikë nëse do t'i ndodhte një gjë motrës apo vllajt si bashkëpunëtor. Pra kjo është fakti që un them, Elisa ka ikur me dëshirën e saj, e di shumë mirë se ku është, di shumë mirë të kontaktoj prindin sepse mjafton të futesh në një rrjet social apo të ndalosh dikë në rrugë dhe të thuash, të klikosh në Facebook edhe dua t'i flas apo dua të kontaktoj, dhe gjëja që të bën shumë përshtypje, si ka mundësi që një emitur di kaq mirë televizi, ka Vlora në Orikum, në Selenicë, të di rrugët, të ikit, të di. Selenica është vendi ku ajo është lindur, është rritur dhe pa koka në qytetin e Vlorës. Por kaq mirë të di rrugët në Radhima 1 dhe Orikumi 2 janë dy pika ku mirë, Elizën janë e lidhë, po e lidhë diçka, është... e lidhë diçka, Elizën. Nuk lëviz do, se unë punoj në atë zonë, në atë hotelet, dhe kur vjen puna, unë nuk lëviz do si ne, si grua, tipi në një vetëm, në një furgon. Okej, pra janë zona që janë problematike? Janë zona të vështira. Të vështira që nuk më Radhima dhe Orikumi. Po përdoret, dhe normalisht po përdoret edhe seksualisht, nuk kush mund të të sku, kë mund të strehojmë ne? Po. Kë mund të strehojmë ne nëse nuk kemi një marrëdhënie me të? Atëre, dyshimet tona, Angji, në emisionin e kaluar janë pikërisht telefonatat, por që Eliza nuk e ka ditur, ndoshta, apo dikush tjetër që mund t'je tallur, që ne i monitorojmë të gjitha numrat, dhe këto numra e kemi dërguar edhe policisë së Florës, por zëri që talli nga ana tjetër që qeshte, u step në një moment kur gazetarja e ka provokuar, a ishte Eliza apo jo, zëri ka qenë shumë ngjashëm me Entelën, e pyes nënën në transmetim, dhe thot po, pak a shumë ka një zë të ngjashëm me mua, gjë që ma konfirmon edhe djali në këtë studio. Pra, jemi treguar të kujdesshëm që zëri që na vinte nga telefonatat e bëra, telefononte, shkëpuste, na dëgjonte, qeshej dhe tallej, mund të ketë qenë zëri i Elizës. Unë të falenderoj, Angji, për të kaluar tek avokati. Avokat, shumë shkurt, por na ka ndryshuar rrjedha e historisë. Jam shumë dakord me psikologen, e tha shumë qartë. Mund të shkojmë pak djalin, çfarë përshtypje të jep? Se ju e keni intuitën profesionale, ashtu si edhe Angji. Po, për mua në qëse do të kishte, çfarë do bënte ky djal? Çdo person, pra edhe që se ka pasur kurrë. Me sa kuptoj, unë duhet të kemi parasysh edhe diçka, ti po bëj diçka me një të mitur. Mos ta harrojmë këtë gjë. Pra, jo afrimiteti, pra diçka, një iniciativë po merr për një të mitur. Por biseda nuk duhet ta çoj aty, nuk duhet ta çoj aty. Unë duhet ta çoj diku tjetër. Çdo person që ka njohuri që një fëmijë apo një person ka ikur nga banesa, detyrimisht duhet të shkojë në polici dhe të japë deklaratat e tij. Pse? Sepse ti vën në polici në dispozicion që un kam pas komunikat. Pra, ti thua që Eliza nuk është mbajtur e shtrënguar. Jo, nuk është shtrënguar se një emitur të bëj këtë veprim, siç e tha edhe psikologja, e ka dieni çfarë po bën. Është në dieni të plot. Pra presioni nuk është i bëj këtij djalë Loshit këtu. Jo, fare. Familje së pari, dhe së dyti dikujt tjetër rreth familjes. Pra rrethi zjerohet tani në këto momente. Djali vajti djali së bashku me familjen ndihen kërcënuar, ë? Gjë që kanë pohuar edhe në polici. Se nuk mund të shkosh ti thuash unë jam daja i vajzës. Sigurisht ato. Na e trego me shumë të drejtë, por jo të fusësh dorën në xhep dhe aty të lëvizësh diçka. Po, po, ato janë mekanizmat e policisë ndonjëherë që do të kapitetin në flagrancë, janë tani nuk besoj se derisa nuk e kanë rrahur, nuk e kanë kërcënuar me vrasje. E kam çuar dinë ora 1 në punë. Tani ne nuk do komentojmë çfarë bë policia. A duhet jo, tani veprimi dajës është një veprim i nëse është daja. Po nëse është daja, nuk besoj për mua që është daj. Këtë ta them sigurisht. Okej. Le deklaratën e tij. Ndërsa përse përket atë që thash edhe dje dhe duhet të them vetëm të mesazhi, ajo çfarë budallallek, pra mos bëj asnjë budallallek. Pra çfarë dije ti? Edhe e them përpara të kur të bëri pyetje prezantuesja. Çfarë tjetër di ti përveç këtyre që the tani? Sepse unë di që edhe ti duhet të dish edhe çka tjetër. Po, ka pasur Eliza një plan të mirë menduar? Besoj se po. Po pse thua besoj, mos bëj budallik, thua ti. Se atë po, budallik është pjesa që mos ikte nga shtëpia, siç e tha. Po pse do ikte nga shtëpia, ta kishe shprehur ty këtë gjë? Që do iki prap? Po. Se të mërkurën iku. Na kishte. A, të kishte thënë kur ta tha këtë që do iki? Janë të mesazhe që më tha në atë moment do iki prap. Po pse? Ishte për shkak të familjes. Prap e kthem te familja. E dhunonin. Po. Të mërkurën e kanë dhunuar. Aty nuk e di, kishin folur. Po. Më thanë që kishin folur me zë të ashpër. Dhe që nëse ai djalë nuk vjen të djelën, si që kishim lënë, po? Nuk do vi më, veti s'ke më punë në shkollë.
Pra, ti do shkoje të dilën për të kërkuar dorën, kishe porositur dhe unazën. Po pse iku vajza të premten? Nuk e di. Të them drejtë. Kjo pra, të lë të dyshosh që pse... vajza nuk ka pasur ndjenja si qertë ndaj djalit, ë? Jo, ka qenë thjesht një karrem që ajo karrem, thjesht për t'u larguar okay. nga shtëpia mos ndjenjë më. Se mua më çudit shumë për shkak të kujt kemi largohem me diku, i informojmë diku dhe them po largohem, po nëse do kishte ndjenja për djalin do merrte një telefonat, do i thoshte shikoj un jam këtu po e bë kërcenim për familjen që të jemi nesër bashkë. Ajo nuk është treguar sinqert. Pra atë se ka bër, pra derisa se ka bër edhe atë, pra policia përveç se ka marr djalin në deklarata, tani duhet zgjerohet dhe pak brënda rrethit. Dhe unë e kam thonë do ta them çdo herë. Polica ose si organe foto, kompetente. Ku do ikësh moj, i thot djali. Po. Lexoj pak. Po, ku ta di un? Entela, Tela i thot jomës, tha ik, un nuk të kërkoj më. Po. Janë me gjë që Entela nuk e solli këtë. Se ka sjell. Komunikim. Pra, nëna i ka thënë ti shko ku të duash, po un nuk do të kërkoj më. Tani, edhe unë atë do të them tek polica to. Çfarë thot djali e tha me të vërtetë, sepse kaq i rregullt është ky djal, kaq i lidhur me familjen e tij është, sa i duken absurde këto që prandaj vajza edhe mund gënjej, zonja mund mos e ketë thënë. Kush bën kallëzim penal edhe tek polica, të them edhe tek OPG edhe këto, mos besoni çdo kallëzim penal që ju vjen. Po thot, pasha ka thot. Fillojnë jetimet edhe më kryeni direkt. Çfarë thot djali? Po thot, pasha ka. Zoti thot djali, domethënë ku po, po. Si ka mundësi që një nën ti thot bijës? Do iki i thot, s'ke për të ikur, do më marrësh, tani do dal. Do të thonë ajo vazhdon dhe këm ngul tek djali. Pra, dhe djali donte t'i bënte me rregulla, ashtu siç i kishte premtuar kësaj familjeje. Ja. Pra, unë dua të kuptoj këtu me ju. Shkaku dhe pasojë, kush është shkaku sipas psikologut, supozojmë? Po. Ne më jepni mua shkakun. Shkakun që so, pasoja penale do ketë dikush. Po. Shkaku që vajza shkaku i largimit. I largimit. Po. Unë mendoj që për aq kohë sa ajo ka dashur realisht të largohet, kjo dhunë fizike është përdorur vetëm tek vajza, nuk është përdorur tek motra dhe tek vllai. Do të thënë kjo është një nga gjërat që mua nuk e di Manxhi, se motra është më e vogël. Sepse dhe ende nuk ka nisur. Ndoshta me këto rebelime. Nuk të flasësh, kështu që ne nuk e dim realisht, nuk e dim, po pse nuk del për shembull një që të dalë ideali dhe thotë që zonja Entela përdor dhunë edhe tek motra edhe tek vllai. Nuk e dim. Vajza është rebele, ajo ka thjesht do të ikë nga shtëpia, sepse pra, ka provuar një herë, nuk i pëlqen rregullat në shtëpi. Un jam e sigurt që pista e rëndësishme është psikologu i shkollës, janë mësuesit që mund ta përshkruajnë shumë mirë llojin dhe karakterin e vajzës. Mund të jetë vajzë problematike, mund të jetë vajzë rebele. Po kemi pasur raste që psikologu dhe mësuesi nuk e kanë njohur si ç'duhet nxënësin e tyre dhe jashtë ambienteve të shkollës. Kemi pasur raste, po jo në një rast konkret dhe në një qytet ku të gjithë njohin njëri tjetrin. Unë mendoj që sapo kishte ardhur në Vlorë, kanë qenë në Selenicë. Të lutem, duhet kryesore në këtë rast është gjendet e mitura, mos abuzohet. Kjo është gjëja më imediate. Kush e ka parë të lajmëroj që të gjendet e mitura? Po mirë, pse të miturit zgjedhin të ikin nga shtëpia dhe jo të denoncojnë në polici prindrit dhunues, Angela? E vis, ajo fëmia, vajza është dhunuar për shkak të rebelizmave që ajo ka patur. Nuk kanë patur fuqi prindrit për ta kontrolluar dhe për ta vendosur atë në rregulla dhe mund të kenë ushtruar dhunë fizike. Ajo duket që bën shumë presion. Të kuptoj. Një fëmijë 14 vjeçar që bën kaq shumë presion është e çuditshme. Të kuptoj, po. Po të kujdesim, presioni do të jetë publik, pra mediatik, pra kombëtar. Pra nuk ka qenë vetëm lokalizuar brenda familjes. Pra fëmia i mitur donte të këtë problematik që kishte të bëjë. Rikthehemi te karakteri i Elizës. Telefonata dje, të cilat ne dyshojmë se mund të jenë Eliza, sipas teje, dyshon se mund të jetë? Se besoj. Nuk e beson? Nuk e beson, jo. Që zëri është i ngjashëm me Tentelës. Se ka marr as djalin dhe as nuk ka marr një institucion për kac, pra komisariat, polici, dikë të ketë ndaluar në rrugë duam ndihmë dhe këtë gjë, besoj se nuk është. Është në situatë rruge, mban dikush? Unë besoj se dikush e monitoron. Edhe tani besoj se edhe dikush janë brenda në mënyrë indirekte rreth e qark, dikujt objekti monitorohet dhe që e njohin shumë mirë edhe lëvizjen e familjarëve të Elizës. A patën disa telefonata? Po. Njëri na thoshte në Tiranë, tjetri na thonë në Thjerrë, tjetri na thonë në Vlorë. Kemi tre. Po, edhe një në Gjirokastër. Edhe një Gjirokastër. Pra, një më... Po, më shumë telefonata na vinin nga Vlora. Pra, në Vlorë keni, aty jetoni. Pikërisht, edhe nga burime jo zyrtare të policisë. Vlorës. Të policisë së Vlorës, pikërisht këtu janë edhe informacionet më sakta që mund kemi. Pra, më duhet ta mbyll. Vëri pikën. Konkludoj, jam shumë dakord me qëndrimin e psikologës, sepse psikologët në këto raste kanë më eksperiencë se avokatët, unë do them nga ana ligjore, unë do shkoj te pasojë.
ju do shkojnë të shkaku, do shkojnë të pasojë. Pra do të ketë sigurisht një pasojë juridike për çdo person që është duke filluar nga Eliza dhe tek prindrit apo edhe tek personat të tjerë të përfshirë. Tek baba kush ka përgjegjësi për fëmin, se ne kur lindin fëmijë duhet mbajmë edhe përgjegjësi për fëmin, se fëmit nuk linden për të i deleguar përgjegjësitë të tjerë, po mbajnë për prindër. Pse që është prindër, pa ti i mba përgjegjësi për parë, pastaj kërkon shtetit instancës shtetërore. E kemi një këshill për djalin Angela për qoftë me një fjalë të vetme? Po të largohet nga ajo vajzë. Po nga ajo vajzë dhe nuk diskutohet. Edhe nga çdo vajzë që në këtë moshë. Çfarë mësimi ka nxjerr nga gjithë kjo situatë? Anxhi, të lutem, ta mbyllim. Edhe pse në një moshë të re, djali po shkon drejt një moshe më të pjekur, edhe duket që është djalë me këmbë në tokë, por mos përfshihet aq shumë nga emocionet pa njohur vajzat deri në fund. Dhe mbi të gjitha, ti e di shumë mirë që vajzat 9-18 vjeç duhet me leje nga prindrit të saj për të miratimin, për të takuar apo për të patur një marrëdhënie. Megjithatë, lidhja e tyre nisi brenda ambienteve të një kuzhine, të një hoteli ku punonte edhe nëna e vajzës, e ke respektuar vajzën deri në fund, nuk e di se çfarë ka ajo familje. Por kundrejt te, ndoshta janë trumbur nga kushtet e vështira ekonomike. E ka kuptuar familja tani që djali nuk është pjesë e kësaj gjëje. E ka kuptuar. Atëherë, duke falendëruar nënën tënde për shoqërimin, e kemi dëgjuar shumë pak. Ajo ka shumë për thënë, këtë nuk e diskutoj. Por ke diçka të fundit për t'i thënë vajzës? Nëse po ndjek që të kthehet, siç e tha, asgjë nuk zgjidhet me ikën nga shtëpia. Sot, nesër, asnjë nuk është vonë të pendohet. Ok. Besoj se ke nxjerr një mësim. Mësim e kam nxjerr. Sa duash, ha? Do të ndohesh nëse ajo të shkruan përsëri të ti kthesh përgjigje apo çdo gjë është e bllokuar? Jo, mundësisht do i lajmëroja policinë, po dhe nëse nuk e gjetën. Po pse nuk e bllokon? E ke diçka më të thjeshtë për ta bllokuar. Edhe nëse ajo gjen kanale të tjera për të komunikuar me ty, pastaj mund edhe telefonon në policinë. Ke ende ndjenja për të? Tani unë si çdo djalë që do një vajzë vërtet, kam një pëlqim. Vazhdon edhe sot? Nuk i dje deri ku më vazhdon, po. Nuk shprehesh sot? Jo, sot nuk shpreh. Edhe nëse është me një djalë tjetër? Shpresoj të mos jetë, kaq them. Po nëse nuk është me këtë djalin tjetër, atëherë do vazhdoj ndjenjat për ty? Jo. Si do që ta kem zemrën, në atë që më ka ndodhur që jam detyruar të vi der këtu, po të pasuaj. Po mirë, ajo mund të jetë gënjur nga ky djalë. Ti përsëri do të imposhtosh ato emocionet e tua ndjenjat? Po. Çdo ça diçka që thotë nuk ngjitet. Po, është në fazë reflektimi, kështu që Jo, tha, kam ndjenjë në qofë se nuk është me dikë tjetër. Se ajo është vetëm 15 vjeç, ende si ka bërë 16, dhe njeriu edhe mund nga boj fare letë në moshën e saj, ja? Ajo mund këtë gjithë mbështetjet e... Dhe u ka që moshën e saj dhe e kuptoj shumë mirë. Pra në jama, gjithdo që ato dhe problemin që të këtë pasu mund të ishte apur mirë fare familje që në fidhim. Duke e thënë atyre, pse s'më kuptoni? Ose familja të pakën të reflektonte. Të reflektonte. Po, kush do ishte nën baba që mund të aqënë dhe gjendje dhe këtu. Me gjitha të më duhet të ambyllë në këto momente, por më njoftoj në kufje, kam di diçka të rej për të thënë në këto momente. Më duhet të mendoni se mund t'jetë gjetur. Unë besoj dhe po. Do zoti. Zonja flet më shumë se sa djali. Ja të them, po. Jam në nbi të gjithë. Në fidim nuk kam qenë dakord me këte, i kam të në djali është minorene. Kam qenë e para që i kam thënë është minjon. Sa do që ishe minorene, kam vajtu, kam takuar prindrit e asaj, kam takuar baban e asaj, se kisha alin të fëmija im, se përzi po i rrisë. Po dhe të prindrit e asaj, ku ne ishme atë dhe të muatë më akuzoj fëmin tim, kur unë tekstualisht i kam vajtu, e së mur, i kam vajtu, e kam kontroluar. Atëherë, po dëgjoj në kufje kolegen time, ma fusni pak zotin Bardhosh, babain e Elizës, është gjetur Eliza. Është gjetur Eliza në këto momente. Atëherë, shpresoj të jetë mirë vajza. Në fakt ne kemi komunikuar gjatë gjithë ditës së sotme. Atëherë, ju lutem. Okej, është gjetur vajza, ndërkohë që duhet jemi transparent edhe me teleshikuesin, është një emision që po regjistrohet për shkak të zhvillimeve politike dhe që ne do ta transmetojmë më një herë, por ndoshta këtë lajm. Të gjetjes së vajzës mund ta japim edhe me fleshin informativ, ndërkohë që do ta pasqyrojnë edhe edicionet tona të lajmeve. Pas keni qenë këmbar në studion e emisionit me zemër të hapur, Eliza është gjetur, nuk e dim gjendjen e saj për momentin, në fakt gjatë gjithë paraditës së sotme.
edhe përpara këtij emisioni ne kemi folur me babain, me zotin Bardhosh, me zonjën Entela, të cilët thanë pun momentesh, pun orësh ishte lokalizuar. Në fundin se kam thënë që tani detajet të tjera i japim. Meqenëse që vajza u gjend, un të japim një. Do lutem se duhet ta mbyll. Do ta mbyll, mi japi nuk e ka ditur që vajza i ka ikur nga shtëpia, e slajmëruar nga un. Jo, të lutem, me tjatin... Jo, e shumë njeri mirë. Okay. Mirë, nuk ka rëndësi, gjitha këto e rëndësishme është që është gjetur. Falenderoj avokatin, ju falenderoj dhe juve. Nuk e mbaroj e vajzë djetë. Okay. Atër, unë shpresoj të mos bëjë më manovrat të tila Eliza. Thashtë edhe njerë, duhet jemi transparent, për shkak edhe të zhvillimeve politike. Ditën e sotme, ky emision duhet ishte live dhe do transmetohet ditën e nesërme. Falemderit edhe njerë që na keni ndjekur drejt për drejt në studion e emisionit me zemër të hapur, bashkë takojmë në ditën e vim.